I shkojnë njëre Ebu Hanifes, Rahimullah, Ebu Hanifes madh, djetarit madh dhe mejt islam, dhe i thot njëri kam fshe një, si me thonë, një çantë me t'holla, me dinare, me dirhem, pra me paret madhe e kam fshe në shpi, dhe nuk më kujtohet ku e kam lënë. S'po e gjej që s'po e gjej, po ishë një sasi t'holla shumë të mdhaja. E u mendu Ebu Hanifja dhe i tha, digjo, kur shkosh në shpi, fali dy rekat. Kur t'futesh në shpi, merr abdes, fali dy rekat. Me që ja tha dietari nuk foli, po me mendjen e ti mendoj s'lidhe ka me gjithë pasurin që kam arru me dy faljet e rekateve namaz. Po me që ja tha Ebu Hanifja e tha, shkoj në shpi, shkoj marri një të marr abdes, Allahu Ekber dhe u përqëndru si i devotshëm. Këtë se don shejtani mallkum. Sa filloi të ja një zemra, elhamdulillahi, rabbil alemin, fjallë të mdhajat namazit, përqëndrimi shpirtëror, rezonanza me kryusin e gjithësis, drejtimi nga qabje mallnushme, abdesi i marë për para dhe pastërti u kryu një gjendje shpirtërore, shejtani vezves, o filan, legët do t'i po, filan, ven, filan, cepa ty meri si i ke arru ju kujtu më qast. Sa dha selame, i fali dyre katë me shpeci, një dhënë selami gjeti me gjithë mëndët. Edhe i shkoj e buanive, zi tha, si shpjegohet që sa u futa, desha më u lidh me zonë në gjithësis, i malkumi vezves direkt e gjeta, tha, sepse a je u rend që ta fali i robë namazin për Allah, dhe sa fillon më u fut me e bo me shpirt, i vjen me vezves, se si shnanon neve shpesh namaz, që i kujtojmë gjitha, nga jërë më thotit i kush bohem ligjëru si madhë, më vinë loj mendimesh, për punën, për gjitha, për çdo gjë, na ças bësh arkitekti asaj, vetëm mos ta kesh mendjen namaz, e mos ta kesh lidhjen me të madhin Zoti, qofshin fal. Vlezër motër nderuara, mos u nxito në lutje. Çfarë do thot? Lutesh i ditë, lutesh i javë, lutesh i muaj, lutesh 2 muaj dhe pastaj e lën nuk paska për të ma pranu Zoti. Ka thënë jo, muslimani vërtet lutet derisa të vi përgjigja, nuk mërzitet shpejt. Se edhe fundi fundit s'ta ka për borxhe para i madhi Zot një. E dyta e din ai kur është koha, jo kur e din ti. Ja, kush e di që vuna afati muaj? Jo, 20 ditë lutem unë, 21 nuk kam, jam i farë buri, nuk lutem 21 ditë. Kush e di që ven afat e ven theks? Nuk duhet me vonë, duhet me u lutë, thot profeti, deri sa i madhi Zot përgjigjet, në qofë se donë. A i di që ka raste që për të mbyllë që s'përgjigjet fare? Ti lutesh a i s'përgjigjet. Dhe ne thamë që a i do përgjigjet. Ka thonë profeti, s'ka asë njërin që nuk i pranohet lutja. Ka thonë, si i dërgumi Zotit, tha o i pranohet lutja që po lutet. O i meret lutja dhe i ruat dhe i jepet shpërblim, ka thonë ditë gjykimit, ose i meret lutja dhe mate lutja i falin gjinafet që ka bërë. Pra, profeti ka pas shpjegu Kur'anin, dhe çdo lutje është e pranume. Tha o pranohet për atë që lutesh, për ka njerëz që lutën që s'është e mirë. Zoti ja ruan atë dhe ja jep shpërblim madh ditën e gjykimit. Në të njëjtën kohë, ka raste që atë që ti e bën nga lutja, Zoti kënaqet shumë, me atë të fal një mori gjinafesh dhe mëkatesh dhe kusurësh që keti. E më duket se ne me këtë verë që ka ardhur kemi tepruar nga xhumaja që kaloi ngjët këtë xhumaj kemi tepruar çik me gjinave, Zoti na i fal gjithë gjinave të javës së jetës tonë. Amin ya rabbal alamin.